Mirëmbrëma dhe mirëserdhë të dashur nxënës dhe mësues. Mirëserdhë të dashur prindër dhe ju të ftuar të nderuar që na gëzoni me praninë tuaj. Ju urojmë mirëseardhjen në ceremoninë e ndarjes së diplomave për maturantët e Kolegjit Turk Hasan Riza Pasha. Sonte është një natë e veçantë, një natë ku do të korrozohet më në fund udhtimi ynë 12 vjeçar drejt suksesit. Dhe akoma më të veçantë këtë natë do ta bëjnë kujtimet, të cilat mblidhen si një parathënie në librin tonë të së ardhmes. Kujtimet kanë kaluar nëpër një rrugë të gjatë. U shkundën nga pluhuri i kohës, u shkëputën nga zemrat tona dhe papritur ulen mes jush sonte plot dashuri. Trokasin në zemrat tuaja dhe thonë, na lini të hymë. Kalojnë pragun dhe hynë brënda. Tingulli i zilës që lajmëron, për shëndetit e lehta plot hare, rahjet e pulsit që vinë shtohen. Kujtimet ndjekin rrugën dhe risilin gjurmët e ruajtura thellë brënda nesh. Kjo natë është ndërtuar pikërisht mbi këto kujtime, të cilat për ne do të zgjasin përgjithmonë. Shkolla jonë është më tepër se sa një ndërtesë e thjeshtë. Oborri i saj është plot gjallëri. Brenda saj gjendet një det i tërë dashurie. Shkolla jonë na edukoi. Na siguroi neve pasaportën drejt së ardhmes. Pasi e nesërmja i përket njerëzve që përgatiten për të që sot. Fundi është gjithmonë i trishtë, sidomos për ne, të cilët u rritëm në këtë shkollë dhe skalitëm karakterin tonë si individ. Por sonte, ne do të festojmë një ndër eventet më të rëndësishme të jetës sonë. Prandaj, ju ftojmë të rehatoheni dhe të shihoni atë çfarë nxënësit maturant kanë përgatitur për ju.